Ky emision mundsohet nga Vala Përshëndetje, shikus të Klanë Kosovës. Një avë herët e kemi pas në studio, ose në intervjistë në Klanë Kosovë, Fred Abrams. A ka shkruar këtë liber, Shqipria e re nga diktatura në demokraci në Europë. Janë disa personaje, ka plot të emrat përveqëm në këtë liber dhe histori tja zakonqme, të jashtë zakonshme të rëfyra për hertë parë. Dhe në shumë se një e katërta, e këti libri i kushtohet personajit të sëndëm. Ajo Gjavit Halili. Nuk e di dikush prej autorve që ka fut ka detaje të kalurës e ushtërisë lirimtarët Kosovës, mënyrës e si është ndërtuar ajo dhe si kanë qenë kontaktët e para. Krejt e ka një rëfim se diçka ka lindur, por askush nuk e din takimet e personajt të librit Gjavet Haliti me shefin e cijes për Balkan dhe raportet të cilat janë të verifikura nga autori i librit Fred Abrams. Po jo vetëm ato, edhe disa detaj të cilat autori i përjeton ose i shpjegon përmes personajt Gjavet Halitit në Shqiprinë post-komunistë. Besimin e ti në atë që quenë shqiptari, apo edhe konceptin shqiptar për liri. Gjavit Liti është një prej, uh, ose personajë i kryesor i librit për luftën e Kosovës. Por jo vetëm kaqë. Uh, personajën sëndëm ka qenë dikushtot gjarë, dikun të të herë, i para atentatit, gati, uh, uh, gati thënë që njeri u i cili për, ndaj cilit mas shumë ti kanë qenë të angazhuar e, edhe atëherë ministri i mbrojtës Jugoslavis, Peter Gracanin. Pastaj, Miloševiqje ka përmendur disa herë në tribunal në Hagës, bo që darës pasiq në librat e ti, i se ti ka qenë një në digasterin e UDB-së për diasporën dhe arsyton se si është dashur të likvidohet realisht po themi kështu shqiptarët një diaspor dhe kroatët një diaspor. Të gjitha këto, sande, për 32 minuta, do të trajtoj me mësafirin Gjavit Halidin. Gjavit, mirë se erdhe. Mirë se gjithë. Gjavit, të thëmë se ndoshtë të një një situatë kur je i ke harruar këtë nxarje dhe je me nxarje lokale, po ju kujtonë si personaj në libra që për hertë par, ka që thellë e përmendet e mërë njëri? Ka shkru diqka që vërtet disa disa sekvenca i, i kisha arruar, disa janë normalisht një romancierit e një shkrimtari që mund t'i regulloj për interesat e, librit. Qa në kuptanë që ka këtu regullime apo jo? Unë e lezova të gjithin librin dhe ka momente jashtë zakonisht interesantë. Po mirë, unë ne u morëm vërsh që ju të shtroni pyti unë të përgjigjem. Anaj, uh, unë nuk du të bëm uh, të, të jam në, në rolin e kriticientit në këtë rast ose të një kritiku saj për këtë veprës se ti, asë nuk du ta kundërshtojë se të mohoj diqka, që farë ka shkruaraj, por nuk ka marrë tek ju si... Personaj i librit. Do dhe personaj, edhe... edhe Mirë, atërë, po para se të qimë të, të detajet e librit, që ju përshkruan edhe jetën në juaj në Tiran dhe, dhe Tutje, ma thuj, e, ka pas disa publikime e, disa herë, por sot, si kur nga u shpalos edhe një herë se nda ju shen uh, janë ka pasur të atentate gjasht herë. Dhe uh, këto të atentate edhe kanë qenë shtetërore, po kanë pas edhe momente kur kanë qenë edhe nga njerët saktuar. A ke provuar në herë të atë dish, Gjavit Haliti, ku shë njerëzit që kanë, kanë dashur që të mos jesh gjallë? Unë uh, krasë veprimtarisime, krasë rëzicive që kam kaluar, uh, du të them që një merit të veçantë për mundësin që më është dhënë me uh, vepru dhe me dhënë atë që di dhe që kam mundu, ja dedikoj shokëve të mi që më kanë besu dhe tyren, uh, për të marrë me këtë problem, Nërsa, sa e përket kundërshtarve të atëherëshëm të aktivitetit televizijës populore të Kosovës, në është asë njërit nga protagonistët që kom qenë uh, shumë aktiv në atë kohë dhe kom dalë në balë të demonstratave, të aktiviteteve të ndryshme të tubimeve. Uh, dhe një moment kur uh, Sërbia nështë a ka menduar që duke goditur tre personalitete një herazi, ka menduar që mund të apushoj, mund të afriksoj emigracioni shqiptarë në përëndim, është përpjeku që të më godas mua, Enverhadin dhe Gjafershate. Këtu është bërë një loj, dhe të thoja atëherë me presidentin në Sërbis, nga drejtëria për veprim kundër emigracionit e kryesuar dhe drejtuar nga Bozhidar Spasic, atër, atër shefi u dëbës për veprim kundër emigracionit dhe Petar Graçanin, i cili ishte atër minister i mbrojtjes. Këto të gjitha i ka, i ka thënë vetë... Po flasin për Jugoslavi. E, po, por du të them që unë kom pasur disa raste dhe po i përmenit të gjitha me radhë që unë i di, dhe i di saktë se kush ka qenë protagonisti, kush ka marë pjesë, si është planifikuar, të gjitha këto. Këtu tu do se i ke, a, eh. para se ti përmendsh, ndoshta do t'ishtë mirë që ti përmend dhe emrat, a i ke dorzu në njëherë, për të që s'po për jo, organet të verifikuar? Jo, jo nuk i kam dorzu, sepse janë shumë uh, persona të cilët me kanë vra shumë, me kanë godit shpirtresht, që dhe se më thënë një persona që i nje. Janë njezit e mi, njezit që kemi ngranë bukë bashkë, njezit që kemi bashkëve pruarë. Kjo lajmë i keqë. A, është lajmë i keqë, po fatkesisht duhet me thënë, dhe janë kombinimet të ndryshme, të cilat, me, unë mendoj që e ka një burim, pa marrë parasysh se a ka qenë qen, stisur nga Beogradi apo si, Por, unë me ndoj që burimi është aty. Pastaj, se si rjedh uj, deri të kata që e pinë, është një problem këjtë tjetër. Burimi është nga unë me, Serbia? Unë, unë me ndoj që aty është. Tani mund të mos jetë mund, mund të jenë gjelozira, mund të jenë hmm. uh, konkurencë politike, mund të jenë i dhe, por uh, përshemull, përshemull, unë du të them që nuk kam nëj, nëj, nuk kam pas asë një shqetsim nga kundër shtartë Ke politik... A ke pas medicar mitësi? A ke pas medicar mitësi? Kur një time, kur një time si kom bërë në kujtë kesh, unë eh, loja ime, ose për pjekja ime, për, për të arritë, ato që i kemi arritë, për të dhenë maksimumin që kom mund të jam, për interesat e Kosovës, ka qenë vetëm për këtë, për të tjerat unë si omar heqë. Bile, bile, shumë herë kur përplaset kanë qenë te të më dha dhe në organet drejtusi të LPK-së atë herë, që mund të dëshmojnë me inqizimit që i kam. Musë më kanë bërë për shtypje, ka rase që unë ja kom fut gjumë aty në karike dhe i kam lonat atë flasën e sa të dojnë, sëpse a, kanë qenë qështje me cilat ne jemi balafashu, ose organizatë është balafashu, dhe njerëzit kanë pas mendimet të tyre ose kanë qenë të stisur nga dikush. Mirë, jo përmenën të atëher ish Jugoslavin ose Beogradin, u të bënë, si të dëni, rënditjen bëjeni, dhe si është të mundun që miqtu kanë hangër, kanë pi, si që tha frazen, të jenë... Shiko, nuk është një nuk është një mujve primtari. Nuk është pyëtje një mujve primtari është në pytje uh, në dy dekada veprimtari, dhe, dhe në dekada në tretë ka ndodhë shumë gjarje, të cilat, uh, të them të drejten, kanë pas, kanë kan pas dritën në fund të tunelit. Dhe njëzit që kanë pas dritën në fund të tunelit, ose janë përpjeku që ta mbyllin këtë dritë, që të mos këtë dritë, që të mos shojnë shqiptarët dritë, ose si jetë përpjekur që uh, në tunel të godasin njenin ose tjetërin me qëllim që, që jashtë tunelit të dalin vetë. Uh. Mirë, kjo pysë konkretisht, në gjatë rukëtimit tënë, a ke besuar që këta njerëz mund tjetë prapa? A ke pas nëjë moment kur ti ke dyshu që uh, Unë kom pas për plasë se unë, në politikë kom qenë gjithmonë grinda vetës, në përplasit, në debatet personale mërëna për mërëna, edhe organizatës, edhe organeve të parti, të, të organizatës atëherë, edhe të parti, sot nuk mund të mohoj atë, që nëjherë e të proj me, me qëndrimet e mija, grindem, gjithë, kom, Komendimet, komendimet e mija dhe përpichem të imbroj ato edhe kure kam kesh, nështë ta? por uh, unë jam prej aty në që uh, vendimet përfundimtare të uh, organeve unë i respektoj dhe i zbataj. Kjo është ajo e imja. Uh, kur, kur njëtën time, asë se komendu, dhe asë nuk do të mendoja që uh, dikush nga ata që kemi ngrënë burkë së bashku, që kemi zhvillu aktivitet bashkë, do të mendoj që unë nuk duhet jetoj. Mirë, a ka në një amërë që mund të matu ashtë... Unë do, do të nalim në të gjitha rastet veq e veq, dhe ve, do të i përmeni vëtëm inicialit me qëllim që ata ta krujnë veshin. Uh, Nështë në ta një dit mund të i përmeni dhe emrat. Këpësë si përmeni dhe emrat? Por unë vështë? kam, kam, sh, nuk është interesant. Nuk është për emisionin e sotëm është mendojune për të vënat që mund t'i grumullojmë të ardhmen për t'a vendosur një, një standard, do të thoja, të politikës për të ardhmen dhe për t'a vendosur një standard për të kaliumin ton që kush që ka ka bërë. Ka të shtatë nëntorë të dhe Prishtinë. Kanë deshme më vrahë. Gjavit Kuqi, kë që e kanë vra mas lufte, kë... Mune s'jam për bo, me të thonë emra, Sande. Nejse, edhe bashkim Qerkini, edhe si e ka këj që është dënua me këj blaca? Nazim blaca. Nazim blaca që është dënu për, për vrasin në këti uh, Ne, se dhjetë e po. Nimi në në qire në Atentat i organizuar nga u të bëja në krytët cilit ka qenë Bozhidar Spasic, me lejen e Slobodan Miloševiqit edhe Petar Gacaninit, përmes një, një, uh, një bindje... Nimi në dhe... bindjes që ja kanë bërë atëherë, që Gjavit Haliti, Gjafer Shatri, Enver Hadri, më um, duket edhe dikush tjetër, kanë organizuar një mbledhe dhe kanë bërë plan me vrabë Slobodan Miloševiqit. Absolutisht ka qenë e vërtet, sepse ne kur në mbledhe të përbashkë s'kemi qenë asë njëherë, asë unë, pak të s'kom qenë me Gjafer Shatrin dhe me Enver Hadrin dhe me Emil, Emil Fazlin ose Emil Kastriotin, si që e kanë qëjtë në emigracionë. Vitin 1991, Zoki, ata që e njohin, ata që kanë pas punë me the dinë se kush është, protagonist i rëndësishëm i utbës, mos them njerin nga drejtusit e utbës në Kosovë, ka organizuar që të bëjnë një kidnapim timin për mes njerëzve të cilët kanë qenë të bindun që unë ju dalë në takim. Zdo të përmenë në emën. Për, I përmenë e 3-4 dhe i tashtë. Në vitin 1990... 2019... e nëndë... Inicialit. Ku shënë inicialit? Ku inicialit? Ku e kujtë? Të këti rasi, si thelë, nëse si përmenë në emën, inicialit do i përmenë. Së kë. Pra nga? Al, nga Prishtina. Vashdojmë. Paris, 1999, konferenca Rambujesë, më ka thirë në telefon. Fatos Kljosi, i e, informuan nga shërbimet mike dhe më ka thënë që duhet të alëshosh para kohë konferenësën në Rambujes sepse është organizuar atentat këndërteje. Do organizuar? Jo, është organizuar atentat. Dhe kemi dalë nga Rambujeja, më unë hashim thaqë Bilal Sherifi dhe kemi hypë në një makhin dhe vërtet ka qenë njekje e atyre që kanë deshtë me kryu atentatin asë në film, asë ka pasë dhe që ka ashtu. Si është të mundë, së, së është folë kur për këtë? Dhe, jo, është folë, se ka folë dhe dhe shimi, e ka përmen shkarazi, pa, shkarazi. po për po ju them që në këtë rast, në këtë rast, ne kemi, jemi fut në një grupë politës në fr të Francës, gjandara që kanë qenë ata nuk e di, por e, i kemi sëqaruar që kështu në nërësin makina është nalë dhe registrimin që e morem ne, në makinë këtë qenë dhe nëjë muja. Lojë mujes. mujës. Vështë ta, ta serojnë për e, shikuzin, se në makinë ka qenë nëjë muja si kur ka qenë mraba. Ka qenë me jumë nëjë në muja. Po po, ka qenë në makinë unë, shëjë muja, nëjë muja, Shashim Thaci dhe Bilal Sherifi. Mirë. Realisht, realisht, me i nuhat, ata i ka nuhat, Bilal Sherifi, Në momentin kur ne kemi qenë dyku aty të kulla e felit duke pretenduar që është shkojmë të hypim në kullën e felit, qaq naiviteti jonë për të hypim kullën e felit. A ja, si ke besu edhe miku të tëmë, fatos klosi, para mendojit? Jo, unë i kam besu shumë, por mendova që ne dolem, sepse vërtet ne dolem para të gjithve, dhe dolem me një makinë të masku, me një makinë koti, dhe pastaj ka ardhë djali i batë si bëshë është një i, i bushi nga vitia, uh, që ta jeton këtu, dhe ati i vind të kesh të qonë të dhe i thashë, po a ke pa filmat e i po a ke pa filma, qo trotuare vësit, mune, dhe si të mundë, dhe mundë e që ditë është asina afrosh, në ata pramë, që është të vërteta në kishim asarë, mas një sen me veti. Dhe kemi shku, në kanë marë ata policia, në kanë për cilë tek shpija bësibush, dhe nga ty mu dhe Bilali nga kanë qunë në aeroport dhe kemi uthu, kemi shku për Francë, Hashimi ka shku në uh, uh, atë pjesën aeroportit ku ka uthu delegacioni për Kaso, dhe unë atë natë në uh, makinën që ma kanë sjell, kom hybë në aeroplan dhe kemi shku në Romë, nga Roma për Tiranë. Thonë, kjo ka qenë, vitin 99, kemi shku me Jakub Krasnici në feken të, të, të dojtit për të inspektuar forësat të uqëkës të cilat kishin shku të ushtrojnë, po që është të vërtet, ata ishin atërgjë, qeveria e atërgjë me përpicej me ndalu forësat që të mos futën në Kosovë, sepse ishte në prag fillimi bombardimeve dhe gjohë, përgaditëshin për, ditë për uh, të luftuar. Këtë rast e di, po. Dhe në uh, këthim, është dhe një urdhër, nga që kë dhe i kë, i është dhanë FN, në B, më B, më dhe në fënë, në bë, më bëmë dhe bëdë, për të avra gjavit halivit. Kështë ju ka shpetuar? Asë kështë nuk kanë... Kështë ju ka dhonë lajmin që musunis? E, i kanë dy vetë, njeni shok, njeni quni një shoku tim, që unë un e kom rritë në prehnin tim. Dhe tjetër i djali vlajti, në dy që unë në gjajë të cilët kanë refuzuar, dhe ka refuzuar, kuptohet edhe një djali tjetër i rëndësishëm, që mund të them prapë fëna, ja, ka qenë kunder dhe ka sabotu dhe primin. Mirë, a din këta që ti e din që po, e din? Po, dy për i ty në kanë informu në detaje. Edhe këta tjertë e din Nuk e din. Nuk e din. Sot përherë për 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 pas. Sëtë përherë pas, po. Prishtin, prap viti 2000, besoj. 2000? Po, pas luftës. Ka kush ke qadim në zëtë? A, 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 S, B, M, F, E. F, E. Pa, të shtyr nga dikush, apo jo? Ka qenë një grup i cili ka qenë i shtyr, pra po them, nga elementet saktuar, që në emër të hakmarjes gjoja për vrasje në u Konushevcit, të më vrasje në mu, sepse gjoja unë pas ku në të, që më vonë ka ndalë dhe, dhe njërës të dhe... Ata tajita, ju ka ngërku falje, mamë? Gjitha. Jo, këtu ka qenë shumë interesant. Njene për këtune pjastarve të grupit, a, ka informu një shërbim mik të tonit, dhe normalisht mund të kjetë marrë dhe ndonë e lek, por ata janarë më kanë marrë dhe më kanë largu për i Kosovës. Më kanë informu, më kanë largu për i Kosovës për disa detë, dhe është uh, heshtur. Angazhimi i dytë është një grupi kriminal nga Peja dhe Lapi. Ky bashkimi që ditë shumë, shumë. Uh, është. Peja dhe Lapi. Me asfytime interesante që zdu ta qoj më tutje. Në thuj inicialet, ose emrën? Uh, uh, janë prafërsisht... Jë pa drejt për këtë pjesën e si për mi, thuj. Apo janë prafërsisht njëti jo, që kanë qanë dikun? Jo, është, është publike, kjo nuk ka nevoj me e thanë, e ka prokuroria këtë që është. Po në është publike? A... Si është publike? Po që unë kurse di unë e ku e dim publiku? Shiku që është ka të ndjek me vëmendik. Tani unë nuk po flasë për shiku, unë po them po të spjegoj rastë. Jo, jo, shikusit... për shiku si e, se jenë A... direkt. A... Në, në, në është... në është një grupë të cilin e ka drejtuar asë e ja, fë e të cilit kanë pas detyrë të më egzekutojt, të ordruar nga mishtë e mi. Nga mishtë e tu? Po. E kjo është tashkë? Dëshërë të jo... mi. mi. Jo, prit, prit. Ish, ose mami, jem them ish shok të mi. Jo, kjo, kjo e dënë. Viti 1998. Jo, jo, zotë jaliti. Ta duhet me thonë zotë jaliti. Kjo është shumë më rëndësi. Pra asyse nga ish shok të mi, gjitha ta shok tu që janë, duhet me qanë shqetsu. Jo, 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 djenë, djenë. Kush është? Por me Kush është shok jotë? Prokuroria letë me vetë me këtë mund, e dina E dina ta. Unë, unë ta thonë Viti 1998, i dërgua në Shqipëri bëkër, për likviduar dy eksponent njëri në nërta Viti 1998, fundi viti 1998, 300 mil dolarët paguar nga IK, FEA, personit jëmë në tropoj, A, që të më vrasë mua. Kjo është rastin jorë, po. Dhe baba i ti, jësë është rastin jorë. Jë si... mëja është i njofë. Kush? Jë mëja, kësha është jë mëja. Ja o më Po, ja o më po. Dhe është fati që baba i ti ka qenë burri mirë dhe kjo. Realisht e ka kry, në është të regu ferë. Dhe ka informu Orgajnë e shtetit, orgajnë i shtetit ka informu mua dhe janë tërhequr nga veprin. Këto janë disa nga ato që unë i di, me siguri që ka disa tjera që unë nuk N i me di. Me një, një fjali, për. pse këta njës ka ndasht me të vra? A ke pytë në herë? Uh, jo. Jo. Unë, që është e vërteta, nga gjithë këta, shumitës e në tyre nuk i njo fare. Asë i kom njoftë kërë. Po zakonisht vrasit si e, një. Dhe... A, ata që i kanë shty, mund, mund bësoj që ka letra për ta. Dhe nëse do në dikush të fullumtoj, i gjenë letra. Se cila ka qenë arsyja. Tani, Këto e në që është jetë cilat i takojnë Ga, do të thëja... Nga, nga këj liber e, që unë e kam për para, edhe këto raste umë rezultantë që mund t'jenë të gjithat vërteta arsyet për vrasit. Ja, po themi se qëfar shkruun Fred Abrahams e, për juve, zotë Jaliti, që ju jeni njeriu që e, Departamenti CIS për Balkanin ju ka besuar si kontaktin kryesor të UQK-s dhe njeri ju matë besushën ashtë e vërtet kjo. N unë nuk e di kërë. Si këtë. Si të përshkruun që ju jeni takuar... Un unë nuk e di të drejten të ju them, jo që, që, që po du të i ku pytjes, pa? po unë kom takuar personalitete nga gjitha vendet e Evropës, ose nga shumica e vendet e Evropës përëndimore, që mund të kënë qenë qofshin të shërbimeve, qofshin të diplomacisë së fshet, ose diplomacisë publike, pa? po nga Amerika unë kom takuar njerës edhe të departamentit shtetit, ja, pyta ime është edhe të, se këtu... Edhe të kë këshilit për sigurin komtarët të shtetërë bashkëpunat amerikë. takuar shefin e cijas të për Balkanin? Unë nuk e kom një kur. Nështë ta mështë para qito si përfaqësu si departamentit shtetit, unë nuk e di. Po prezent ka qenë zoti Fatos Klosi, po thotë këto? Nështë ta, Me Fatos Klosin kemi takuar shumë njërë. Edhe nga Amerika, edhe nga Gjermania, edhe nga Franca, edhe nga Britania e madhe, kështu që edhe në venet të tjera të cilat... Se në dokumentet e State Departmentin ju të edhe të sjejes, që i ka verifiku, zoti Abrams, ju duke një njeri besushum dhe kontakti vetëm në atë Ne, Unë besoj që kom qenë kontakti i parë, filestar në në krimin e raporteve. Por nuk e di që ka qenë unë këto që po thuti që i si, akush ja, kanë qenë ata. Nuk po thomë unë, po fletë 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 a brandë. Nuk e di, por si është ka qenë një periudhë kohore për cilën mund të flasë dhe s'kom nevoj të afshe, që kanë qenë të gjithë të informuar që ta njohin se kush është u që këja. Më thonë, ka qenë periudha Uh, pasi që unë kam ikë në, në shtetë bashkuat Amerikës dhe kur jam këthyër në Tiranë, dhe uh, periuda kur zoti uh, përfaqësusi i, i shtetët bashkuat Amerikës për Balkanin atëherë Gilbard, kishtë qenë në Prishtinë dhe pa dhe nga deklaratën e cila uh, përmenet edhe sot që nuk në ka shku ne për shtati, dhe që ishte deklarat që është në përputhje me cendrimet atërshme të departamentit shtetit dhe nuk ishte diçka tjetër. Mirë, Zotë Aliti, a e keni realizuar ju takimin ose në një mënyrë apo tjetër të Zotit Holbruk në Zvicër me njerëzit të uqekërës, ose ishlemë? Unë kresu. gjitha takimet i kam organizuar, edhe e... takimin në Zotit Gilbard në Gjenev, i cili pa. ka s'jel probleme, në LPK, edhe këtu është trazuar se pse une e kom autorizu Zotin Bardhull Mahmuti dhe Ramadan Avdiun që të shkojnë dhe u kom dhenë udhëzime se që fatë flasin me Zotin Gilbard atëherë, dhe është kërku prej meje që të shkoj, unë drejt më të thënë kompas besim të, të dytë që i përmbanë porosive dhe i përmban në uh, qëndrimit që qe ka organizata dhe që ka UQK-ja. Pa. Dhe edhe të këzoti uh, Holbrook në takimin e ti në Kranës Montana, Po, në Kranës Që është bërë në mësë të Bardhull Mahmutit të autorizuar edhe aj nga unë uh, dhe me porosi timen. Dhe realisht, këtu ka pas një një rezervë në këtë rast. Zoti Haliti, pëse e një modest, ose së përdo një me thanë në dërëtetin, ja sa thotë Zoti Fred Abrahams në Liber, klosi dhe zyrtar tjerë të lartë të shikut, punuan pa u lodhur për të nëzitur rritin e mardhenje me midis Halitit dhe shefit të stacionit të cijas në Tiran. Përfundimisht, dy burat nisen të takoshin për ditë ne ndimuan cine, të guptan të realitetin shqiptar. Shikon, unë nuk e besoj që uh, as klosi, as cia mund të kishin uh, ndikuar që unë të bëj diqka. Më thënë, unë kam qenë njeriu i ngarkuar me dhe tyrë, nga organizata dhe nga OQK-ja që të mbuloj qështjet politike të uqëkës. Dhe unë uh, jam takuar me të gjitha ta që ka pas nevoj që të takuam dhe uh, problemet që kemi shtruar në takime, bisedat që kemi zhvilluar, pa. kërkesat që kanë pas ata në raport në uqëkën, uh, informatat që kanë kërkuar uh, për uqëkën, informatat që është dash të ajebë edhe për qështjet që dikur sot nuk mund t'i imaginoj. Saj përket qështje sun dhe qështje se u qëkës, janë, janë vlerësuar si të besushme dhe nga kjoja kanë vështri, mund të them që unë kom qenë shumë realisht në raport me ta, unë nuk kom pas në Pësështë vojtë të fshë asgje për prejtyne. Ne këm... kemi pas një qëndrim, përmanet. E kemi fëtuar në vazhdimësi, natën dhe barsin tërkomtare që ndërhyjnë po, po, të ndërhyjnë Kosovë. Po, po, ma thuj pëse, atëherë gjën nga vitin 1992, se këtu në thonë plët që natë e pesën u formohu që këja ku këni qenë një për i në shkruzve, që këni ta, gjatë vitit natë ju këni folë për luftën dhe vetë mja është luftën. Thot që i këni takuar kë, me njerëzit kryesor tash, mos i përmenin gjithë hemrat të Shqipërisë atërsh. Po, Ko, unë kam të takua nëmën të udheqës së Lepokës, kam të uh, takua Ramizalin Ramizanin. dhe nga Ramizalia kam marë lidet e tjera që i ka përmena edhe me Adem Qoponin edhe me personalitetet të cilat janë marë me qështjen e Kosovës, Por du të se për shumë në ose shikus të televizionit ju nuk e din, a, në Shqipëri në atërshme ka pas disa digastere që në marë me Kosovën, ka qeni digastere që është qujtë, që është ka qenë pranë Komitetit Qendrojët Partisë Punës atërshme dhe ka qenë një në Ministrinë e Branshme ose në, në e, e, kuadrë të e, zbulimit të atëherëshem që është qujtë. Në atë në komitetin qëndror ka qenë një grupi përbër nga Ajet Hajiu, Kristash Porodini, në ka qenë një grup shumë i madhë dhe është marë drejtë për zdejti, u dhejtë si me i lartë i shtetit dhe në zbulim, është marrë një grupë po ashtu i veçantë në krytë të cilit ka qenë Remzi Por ka pas dikur më herët një grupë që kanë qenë Shaban Braham, Salishatri e të tjerë, të cilët janë marrë me Kosovën. Por unë këta, kur unë kam shkua në Shqipëri, këta nuk kanë qenë në dëtyrë, por Remzi Dema ka qenë. Dhe në takimin me Ramizalin, Pa. Ne kemi kërkuar që të në lejot ushtrimet në Shqipëri, të në lejot armatosja dhe Ramiz Alija ka pranuar atë. E, ndrësand... ka pranu, e ka pranuar, e ka thënë në dhaj këtu në një emision, në një televizion të Kosovës, pa mërë parasysh që e flitet jo e ka bëra, e ka bërë, kësë është më rëndësisot, Por uh, Ramiz Alija në kushtet kur tre grupe kanë vepruar atër për këtë qështje në Shqipëri, ka pas një qëndrim në, në raport në LPK-në, edhe pse LPK-ja në atë kohë nuk ka qenë në pregaditur në përmasat që do të duhe qohë për të organizu një guerilin në Kosovë, qohë për të organizu një front të përgjithë. Shikus të nëruar, këtu ka plot gjëra të cilat janë të interesante, personaj është Gjavit Haliti, raporti me Sali Berishen, raporti në një periud kohore ku Gjavit Haliti është gjenijet me Shqiprin, një rikthet besimi ma vonë basë marjes e përshtetit e partitës socialiste dhe mikut ti me fatos klosin, por ka që kemi drejt të flasim për libri se detajet sa po shoë nga ky liber, Zotja Aliti nuk dëshiron, përshka nuk e di arsujen për modestis, apo diçka tjetër që t'i shpalos. Kejtë në fund, Zotja Aliti në liber përshkruun që ju e këni takuar tri herë Vesli Clark. E kom taku Vesli Clark. Tri herë? Nuk e di sa herë, po e kom takuar disa herë. Mirë, edhe kejtë në fund, e... A keni qenë... Po shiko, se njëzit këtu mendojnë që nuk i dalojnë gjërat. Vesli ka qenë komandanti Natos... Naturishtë dhe, dhe nuk... kontakti i ju ka qenë me Natos. Dhe nuk ka qenë uh, minister asë i sekretari mbrojtjes, asë i shtetët bashkuar të Amerikës, dhe s'ka qenë asë dejtori i CIA. Thënë, kam bëllu u shtrit e gjitha shtetëve të Natos. Si departamenti i CIA po shkruan në raportet tyre, që ju keni qenë kundrështari kryesor që luftetarët islamistë mos tjetë në në UQK. Ne jemi zëtuar për atë edhe ju kemi përmbajt asaj. Që të mos ketë të mos ketë një financim të UQK-s nga droga dhe nga nga kjo trektia me qeni njërzore, mos ketë raporte me shtetet terroriste që janë konsideruar atë atë regjimi Sadamit i, i, i Libia ku dizionë këto organizata terroriste islamiste dhe ne ju kemi përmbajt të gjithave një për një. Nuk e besoj që me lehen e shtabit për gjithësëm të uqëkës ka hy ndonjë person në Kosovë edhe pse na janë afrua shumë. Ka pas raste, ka pas raste që, që Individ, individ pa kanë bisedu, janë taku, i kanë marë në shtabë dhe i kanë silë në Kosovë. Por me dijen dhe me lejen e shtabit përgjithë shëmjo. Atëherë, uh, shikuzë ju mbetet ta ledzojnë librin dhe ta shikojnë një ftyrë ndryshet të uqekës dhe librave uh, tjerë. Kam ledzuar disa libra për luftën e Kosovës, por edhe unë jëmë befasuar me plët detaje që janë këtu e për ka gjithësa njo Gjavita Liti nuk ka qenë korekt dhe nuk ka biseduar asë njëherë për këto detaje me asë me mu. Unë du të them që unë mund të flasë shumë gjëra por në, këto që është i, i takojnë arkivave dhe në qovë se unë i hapi arkivat akoma pa u hapër ato, më ndojë që është gabim. Dhe unë e respektoj edhe zotin Abraham, Abraham i cili për që për cilat u pytat në atë në intervjist, tha që akoma nuk janë legalizu, ose së Po, vetëm i ka verifiku, a, s'paku për libërin. Për libërin, po. Për, për publiku, dhe unë Uh, disa qështje për shemë për cilat kom qenë një shqetsuar dhe kom pas dëshirë që të flasë, që është të vërteta, sepse na njerë zemë të gjithë kemi dëshirë që të regojmë pak më shumë, ose të rafemi për ato që kemi bërë, ose së bërë gabimet, ose sukseset, dhe ve... kanë thënë njerë po, pas jo, dhe kështu që ma mirë është që të mbesim në raport me ato që të tjerët flasit dhe në qofë se duhet diqka për drejtsin, në qofë se duhet diqka për historin e se ardhmes, ose historin e, e, e ton, atërë ka mjaft argumente në të cilat mund të bështetemi. Ne, se unë kam dhe gjuar njëz që kanë, sh... ose kam dhe gjuar libra të edhe të kolegë vetëmi, edhe të të mi, edhe të njëzve cilë të, të kanë shkru dhe kanë folë edhe për media. Ata kanë folë për diçka që... Nuk flitet, a? Jo, nuk e din që ka do. Po, kanë folë për vetë vetën e tyri që kanë bërë shumë dhe mirë që kanë folë. Kanë bërë, kanë bërë. Edhe një njeri që që ka s'fjell një traktor me patate dhe mund tjetë bërë komandant mas aty patateve, a, që i ka s'fjell, dhe të ka bërë një shërbim, një shërbim, sepse njërë kanë pas që ka të hajnë. Me, me s'fjell patate dhe mund bërë komandant? Po ka rastë, në shta, dikon. Mirë. Dhe kjo është aja që duha të them, nuk është koha që të rrahim gjoksë, por është koha që të jemi objektiv dhe të meremi me të ardhën tonë. E kalumja është e kalume në qovë se dikush jo, dënë ta afsheh të vërtetën, unë po them që nuk mund të afsheh, në qovë se dikush dënë të bëj histori pa pas dhe pa qenë pjesë e historisë, nuk mund të bëj, dhe mbi gjitha duat them që për të ndërtuar një struktur dhe për të financuar një, një struktur që ka qenë ushtria shqinëtare Kosovës, asë gjavit haliti, asë baton haqiu, vetën nuk mojnë. Dhe në ka pas një strukturë shumë të organizume, a, politike, e cila e ka mbështet, u, dhe ka, ka ndihmu dhe ka a, organizu që kënë, dhe mi bazën e kësaj, jemi sistemu të gjithë. Pra, gjithë shka i takon, i takon, jo rastësis, jo bisedave, të rasishme, jo të një individi, por të një strukturë shumë të gjërë, shumë të organizuar dhe e cila ka një datë të themelimit. Pa marë parasysh që flasin datat të ndryshme. Këto e ke edhe... Absolutisht nuk ka të datë. Mirë. Absolutisht nuk ka të datë dhe nuk kanë dëgju para kësaj date kur dikush për Struktur, për u qëkar. Mirë, atëherë, ajo datë është të vitit një mjënë që nëtë pësë, për ilë, nëtë katër, dhe jenë pësë në nëshkrimi. Po, për atë, një herë tjetër. Miru pafshim, kjo ishte Gjavit Alitë, Sande, Mene. Fëndi. Fëndi. emision mundsohet nga vala